Keqardhje kur sheh që vendi jot është duke u braktisur dhe sa më i madh ai numri i cituar i largimeve apo humbjeve që vendi ynë ka shpallur në dekadën e fundit, aq më madhe dhe keqa. Në fakt, duke bërë një parashikim mes vetes, mes gjithë citimeve dhe polemikave që janë diskutuar pas kryerjes së censit në shtator dhe ato që ka raporton një stat çdo vit me popullsin që jep në 1 janar të çdo viti. Me matjet paraprake. Ka një hendek të madh. Politika përgjithsisht ka thënë që jemi 1.5 milion banor në këtë nivel. Instat raporton çdo vit që ne jemi në një cikël rënës dhe kishte çuar në vitin 2023 në 1 janar 2.7 milion banor. Duke u munduar ose përlogaritur një shifër të ndërmjetme mes këti diskursi ose diskutimi dhe asaj që ka raportohet nga të dhenat që nëzirin stat duke marë burimet e brendshme, regjistrat e gjendjes civile dhe gjithë shka tjetër, parashikova që mund të dilte kjo shifër dhe me një kolege diskutova që gjykoj se jemi dikute 2.4 milion banor dhe ajo u citua. Tani, shifra mund të merret edhe me rezerva, por në ndjesia është keqardhje. Në ndjesia është keqardhje, edhe nëse e marrim të mirëqen